Qyteti Vlorës ka kaluar në një tjetër fazë në sektorin e ndërtimit. Hapësira gjeografike është zgjeruar pasi kërkesa është më e madhe se sa oferta. Ka pasur një periudhë që arriti deri në 5000 apartamente të pashitura në qytetin e Vlorës. Stoki madh, por ato u kthyen në aset turistik. Të gjithë ndërtuesit apo pronarët që kishin këto lloje i kanë kthyer për në Airbnb, në Booking, që i kanë mobiluar dhe japin me fjalë janë kthyer në një aset turistik. Kurse tashi po themi që mungesa e leve ndërtimit të banesave gjatë këtyre viteve bëri që të rritej shumë kërkesa karşı qytetit të Vlorës. Sipas Breshanit, mbi zhvillimin territorial tashmë Vlora është zgjeruar në disa hapësira të reja, ndërsa me prioritet po shihet plazhi i vjetër deri në Zvërnec. Por çfarë ndodh me çmimet? Kjo ka tremur blerësit vendas, që janë në qytetarët Vlonjat apo qytetarët e zakonshëm, shtresa mesme e popullsisë. Kryesisht blerës janë blerës të huaj që vijnë nga shqiptarët e rajonit, shqiptarët që jetojnë në Zvicër, që jetojnë në Amerikë, që jetojnë në Gjermani, në Angli, gjithashtu edhe të huaj që janë rezident në shtetet e tyre. Ndërkaq, në planin territorial të Bashkisë Vlorë është propozuar ndryshimi i destinacionit të territorit të Panajas dhe fshatrave përreth, duke kaluar nga tok bujësore në tok për ndërtim. Si një mënyrë kjo për të zgjeruar hapësirën e ndërtimit, duke marrë parasysh kërkesën e lartë për blerje banesash.